Në Universitetin e Tetovës është promovuar libri Bitë dheu, të autorit Lukas Dajnës. Me këtë rast, autori tha se Maqedonia ka qenë shtëpi e tij e dytë, sepse ka punuar një kohë të gjatë në universitet. Si pas ti, në libër janë dhënë impresione nga përvojë e tij gjatë kohës sa ka jetuar në këtë vend. My perspective and the reason I wrote this book is because the people here I believe are wonderful people and there's a story to tell. Konsideroj se njerëzit këtu janë të mrekullueshëm dhe kanë për të treguar një tregim apo histori shumë interesante nga perspektiva e tyre psikologjike. Kam shkruar për një ngjarje dhe ato e kam përshkruar nga të gjithë perspektivat e njerëzve që jetojnë këtu në Maqedoni dhe veçanti nga perspektiva maqedonasve dhe shqiptarve. Përmes një ngjarje të vetme kam dëshuruar që të shfaq problemet apo betejat në kuptim të identitetit të tyre dhe duke shfaqur perspektivat e njerit dhe qetrit grup, kam dashur që të mundësoj që këta grupe të kuptojnë më mirë njëri qetrin, ashtu si që paraqet edhe kopertina e librit, e cila ka ngjallur disa kundërthënje dhe mlef tek disa njerëz për mënyrën se si është prezentuar kjo kopertin, ashtu në fakt ndodhet edhe paragjykimi ndaj njëri qetrit, i cili bazohet në anën e jashtme, pra në elementet nacionaliteti apo komësia dhe unë pikërisht kam përdorur këtë kopertin si metaforë që të mundësoj që njerëzit të futen në brendësi dhe të kuptojnë dhe jo të gjykojnë nga përmbajtja e jashtme, tha autori Lukas Dajnës. Ai tha se me këtë libër dëshiron që të përafrojë të dy grupe që kanë dallime mes tyre.